Përshëndetje, në këtë video do të mësojmë se si ta bëjmë bartjen e formave prej një hapësire të punës në një hapësirë tjetër të punës. Tani për momentin kam krijuar një hapësirë të punës. Klikoj me tastin e djathtë, tu mundi me pa dimensionet janë 600 me 600. Gjatë ushtrimeve ju nuk ka rëndësi çfarë dimensioni krijoni. Klikojmë File New. Tani po krijoj edhe një hapësirë tjetër të punës, edhe këtë peloj 600 me 600, Create. Tani janë dy hapësirat punës apo dy artboarda. Mumi, do të thonë me selektu këtë, me Move Tool, do të me zgjedh cilën formë po domi me lëviz, edhe drag and drop, do të thonë e lëvizim, duke marrë mausin shtypër, edhe e lëshomi këto. Tash nuk heket forma prej këtujt mu bartu, po bëhet edhe kopje. Do të thonë, çfarë edhe kjo, kështu. Selektoj të dyjat, ose nëse kishte pas më shumë lajera, mund me selektu kështu, edhe me po drag and drop me vendos tena, do të thonë bëhen e kopje. Pastaj këtu mund me bë ndryshime tjera, sham janë të kontyren apo çka do të qoftë, rëndësishme është që mund të më bë bartja. Kjo është edhe arsyeja pse unë nuk i përdori tab, për arsye se kështu është më lehtë me i bart, se përndryshe është dash kështu, apo kështu me operën është pak më vështirë me dalë te tabi tjetër, kështu që në këtë mënyrë i shihni të dy artboardsat. Gjithashtu, nëse shkoni te mausi i vreni qëre këtu objektet. Shpresoj të jetë e qartë.